Nanë është një krijim artistik dedikuar figurës së nënës dhe forcës së saj në familje që do të na përfaqësojë ne në këtë Eurovision. Në ritmet që bashkojnë Europën në arena e madhe e Winners Tanthill në Vjenë është kthyer në një nga qendrat më të mëdha të kontinentit në këtë edicion të 70 të Eurovision Song Contest. Në këtë atmosferë Shqipëria do të prezantojë një përfaqësim i cili synon të sjellë emocion në skenën europiane. Teksti i këngës është shkruar nga Desa Regjini dhe i kompozuar nga vetë këngëtari përfaqësues. Si moment kyç i skenës shihet roli i aktores Raimonda Bulku, e cila do të sjellë një interpretim për të mishuruar kështu figurën e nënës. Shqipëria synon kualifikimin në finalen e madhe të këtij kompeticioni, ndërkohë organizatorët e Eurovision Song Contest kanë bërë ndryshime në rregullore të këtij edicioni të 70 në mënyrë që të jenë sa më transparente dhe mos ketë hapësirë për dyshime në manipulimin e votave.